është në rregullore në kuvendit. Nuk e përcakton në rregullore kjo. Sotri Tahiri, për çështje të procedurës, të lutem. Nderuara kryesuese, sot dalin në foltore, marrin fjalën, pa pas kur fa replike dhe polemike me qeverin, ofendohemi me fjalët më të rënda nga zëvendëskryeministri, nga ministra drejtësisë. Në vazhdimsi, dhe jo për një herë, për disa herë, dhe ne jemi njerëz dhe normalisht fyre tilla, ofendime tilla nuk i tolerojmë. Për punën e shërdhuzve, nuk e kom thonë asnjëherë, po ja tham shtash. Duke i përmend ju, unë e kom marrë një kërstim cilin e kom dërnëncu në polici. Kërstun gru edhe fmin. Policia vjen me një raport ku thot, e kemi identifiku personin cili ju ka kërstnu. Është në vujtje të dënimit në Podgoricë për organizimin e një vrasje. Si rezultati debatit për shërdhus. Kjo është konfirmimi policisë. Pra, ai është person, është një vrasës në Podgoricën burg, i cili më shkruan mu nga burgu, pikërisht për punën e shërdhuzve. Me debatin që e bën ju, janë armë që mble për sigurimin e kryeministrit të Republikës Kosovës në atë kohë, e që s'ka lidhje me mu. Prandaj, ju me këtë retori, cilët na i kërstoni edhe fëmijët në shtëpi, edhe gratë, nuk kemi më ju të lëru. Asnjëherë. Ju shikoni, kontaktoni policinë dhe sheni. Pra, e kam konfirmimin prej policisë që personi që më shkruan për shërdhuz nga burgu në Podgoricë është një njeri i dënuar për organizimin e një vrasje në Podgoricë. Prandaj ju me këtë retorik keni mu përplas kesh me neve. Mirë. Mendoj që duhet të e trajtojmë çështjen e ngritura dhe do ta marr me seriozitet pjesën e përcaktimeve, dhe më thonë, në nenet specifike për t'i trajtu, në regulore.